Reduktimi i buxhetit për vitin 2012 i Ministrisë së Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve natyrshëm shoqërohet edhe me reduktimin e shfaqeve apo aktiviteteve artistike nga institucionet kulturore. Drejtori i Teatrit Kombëtar Kristaj Skrami deklaron se buxheti do të ndikojë në sasi, por jo në cilësinë e shfaqeve që do të ngjitet në skenë përgjatë vitit 2012. Shfaqja e parë premier prej 5 të tillave që pritet të vijë brenda një viti do të jetë në mes të shkurtit dhe ajo është Mallkimi i të Uriturve, e cila do të vijë me regji të Kastriot Çipit. Po kjo e prek në kuptimin që në qofë se ne donim të realizonim 6 premiera, do të realizonim të bëjmë 5 ose 4. Por në asnjë mënyrë, shkurtimi i buxhetit nuk do të thotë ulje cilësisë. Nërsa përsa i përket jubileu të pavarësisë, Skrami bën të ditur se është hapur konkursi për veprën e 100 vjetorit, i cili do të mbyllet në përfundim të muajt mars, nërsa përgjat muajt nëntor do të mbajt festivali mbarkomtar i dramës Shqipe. Muajt tetor nëndor, që do tjetë dhe kulmi i realizimit të gjithë qfaqeve dhe gjithë premierëve të teatrit, mendoj që do të kurorizohet dhe me festivali mbarkomtar të dramës Shqipe, i cili si vjetë detyrimisht do t'i kushtohet dramaturgjisë kombëtare. Një hapësirë në projektet e këtij viti në Teatrin Kombëtar do të ketë edhe Teatri Kosovar, ku në muajin të shkurt, përgjatë një jave, do të ngjitet në skenë trupa teatrore e qytetit të Prishtinës dhe të Prizrenit.